Në vizitën e tij të parë zyrtare në Tiranë, presidenti i Azerbajxhanit erdhi me një lajm të mirë. Kemi planin të dy fishojmë vëllimin e furnizimeve me gaz për Europën. Sigurisht, ky gaz do të kalojë përmes Shqipërisë dhe kjo do të japë mbështetje dhe kontribut shtes sigurisë energjetike të Europës. Depozitat tona të energjisë e gazit janë shumë të pasura dhe aktualisht TAPI dhe TANAPI të dy gazjellësit mund të diskutohen për të rritur kapacitetet e tyre me dy herë, pra dy fish. Aliyev shpreu gatishmërinë e shtetit të tij për të ndihmuar Shqipërinë në përmirësimin e infrastrukturës së gazit. Vendi ynë kërkon ta ndihmoj për zhvillimin e saj në Shqipëri. Kemi folur për këto alternativa, ka shumë ide, deri më tani nuk ka pasur një infrastrukturë të mirë zhvilluar në Shqipëri. Azerbajxhani mund të marrë pjesë si investues në këtë fushë dhe jemi të gatshëm ta bëjmë këtë. Shumë të rëndësishëm procesin e gazifikimit të vendit e konsideroi edhe presidenti Bajram Begaj, teksa zbardhi detaje nga biseda kok me kok me presidentin Azer. Bashkëpunimi mes dy vendeve tona përmes projektit madhor të TAPit ka qenë një suksesh. Shqipëria si vend tranzit në kuadrin të TAPit synon të kthehet në një vend përfitues i transmetimit të gazit. Procesi gazifikimit të Shqipërisë hap mundësi të reja bashkëpunimi. Ne mirëpresim palën nga Azerbajxhani për ngritjen e kapaciteteve të nevojshme njerëzore dhe besojmë se kompanitë e vendit tuaj do të shfrytëzojnë hapësirat për bashkëpunimin në këtë sektor në Shqipëri, Kosovë dhe rajon. Vizita Ilham Aliyev është e para e një presidenti nga Azerbajxhani në vendin tonë. Ai u prit me ceremoni shtetërore nga presidenti Begaj, ndërsa mes tyre zhvilluan edhe një bisedë kok më kok, ku siç vetë kreu i shtetit zbuloi, u diskutua edhe për hapjen e ambasadës azere në Tiranë.